Atëherë mi mbrëma të gjitha, faleminderit që keni ardhur në konferencën për mediat e kombëtares pas ndeshjes me Andorrën. Jemi me trajnerin Silvinjo, si zakonisht këtu, do të fillojmë herë me pyetje. Atëherë pyetja e parë për Sulçen, please, microphone. Silvio, urime për këtë sukses historik, sepse kombëtarja për herë të parë gjendet në këtë pozicion. Pyetja ime është si ja dolët në pjesën e dytë të hiqnit presionin nga ekipi i cili ishte prezent dhe i dukshëm në pjesën e parë. Përshëndetje, mirëbrama. Në facile. Della pressione, algo così. Complimenti per este successo storico. Come lo ha hecho para sacar la presión della squadra che era evidente nella prima parte? Përshëndetje, mirëbrama, i complimenti per la domanda. La squadra era... Hostia. Ancora... sbagliato tú. O sea, muchas gracias por la pregunta, es inteligente. Sí, es histórico, estoy contento por los 9 millones de albaneses. Tenemos 3 millones en casa y tantos y muchos otros fuera. Ellos merecen este playoff. La primera vez estoy muy contento. Pues sí, nosotros sufrimos. Exagero de balón perdidos. Hemos exagerado la tentativa de construir algo. Faltó calma para el equipo, estoy de acuerdo con usted. Es verdad que Andorra una diferencia táctica. Andorra siempre jugó un 5-4-1 parte defensiva y hoy jugaron un 4-4-2 con los dos atacantes, cerrando los dos centrocampistas nuestros. Son muy buenos jugadores y desarrollan mucho el juego ahí, Keshejo y Aslani. Pues nosotros entrenamos 2 días seguidos y llegamos en el partido y encontramos una Andorra diferente. Ahora, nosotros tenemos que jugar con los laterales. Nos costó eso tácticamente por el adversario, pero también tiene razón usted. El equipo estaba un poco acelerado, decimos, fuera de tono, exageramos en pierdes de balón de construir algo que, paciencia, es un equipo que está creciendo, jóvenes, jugadores experientes, pero estoy absolutamente de acuerdo con usted. Felicidades por la pregunta. Faleminderit për pyetjen, është në fakt një moment historik jam shumë i lumtur dhe i kënaqur për 9 milion shqiptarë, 3 milion shqiptarë të cilët i kemi në shtëpi, meritojnë të gjithë arritjen në play-off, jam shumë i lumtur. Është vërtet, kemi vuajtur pak, na mungoi qetësia në një pjesë të mirë të ndeshjes. Pam që Andorra taktikisht ishte vendosur ndryshe, me një skem 4-4-2 me 2 sulmuese të tyre të cilët mbyllnin hapësirat e mesfushorëve tanë, të cilët zakonisht Shehu edhe Aslani janë ata të cilët hapin lojën. 2 ditë kemi bërë stërvitje duke pasur në mendje një Andorra që luan 5-4-1, kështu që na u desh të improvizojmë në këtë aspekt, të përshtatemi si gjithmonë me kundërshtarin në këtë rast. Na ka kushtuar pak në fakt edhe ky ndrim edhe kjo ndeshje, sepse kishte momente që ishin pak jashtë tonit, le të themi, kombëtarja ishte pak e frustruar. Kishtim raste që kishim humbje topit, cilin nuk mund ta qarkullonim siç duhet, por që arritëm t'ja dalim dhe jam shumë krenar për lojtarët e mi. Albanese? Pastaj más tarde. Más tarde, più tardi. Se ka pyetje nga shqiptarët, okay, nëse s'ka kalon te Merë Florent. Chapo, has visto la partita? Mister, keni patur më shumë kohë në këto minuta nga përfundimi i ndeshjes, intervistat. Megjithatë, diçka më shumë ndoshta për play-offin, a keni menduar dhe çfarë dëshire keni për kundërshtarët që do t'ju binë? Algo más para el playoff. ¿Tienen alguna preferencia para ellos que podemos enfrentar? Pues përshëndetje, mirëbrama, faleminderit.
No, yo hasta ahora no pensé en playoff. Ahora vamos a empezar. Yo no sé ni quién está ya clasificado o no. Fueron 2-3 días de trabajo muy duro para equilibrar el equipo. Nosotros estábamos como acelerados. Es un partido muy difícil. Andorra te pone difícil partido, o sea, defiende muy bien, un equipo que encaja poquísimos goles. Pues ahora vamos a empezar a entender un poco el playoff, a trabajar en las selecciones que van a estar por ahí. Pues nada, yo me permito disfrutar y festejar una noche, volví a tirar otra vez. Esto es un equipo que perdió un partido contra Inglaterra, Londres. Después hasta ahora no perdió más. Si clasifica para el playoff con un partido de antecedencia. Los jugadores están haciendo muy bien y repito, estoy muy contento por todos los albaneses que tenemos en el mundo. O sea, gente que, bueno, son apasionados por el fútbol, les encanta ver la selección jugar, llena el estadio, pues ellos merecen ver su nacional en un playoff. Deri më tani në fakt nuk kam menduar për kundërshtar potencial në lidhje me play-offin, as nuk e kam parë klasifikimin e ekipeve, tani do të fillojmë edhe të analizojmë dhe atë pjesë. Kanë qenë 2-3 ditë të vështira pune për të ekuilibruar më tepër ekipin. E kam thënë më përpara dhe e pam që fakt Andorra është një ekip që mbrohet shumë mirë, pëson shumë pak gola, edhe tashmë do të fillojmë të mendojmë edhe për hapat e ardhshëm. Por më mendoj se është momenti për ta shijuar këtë moment, do të rikthehemi në Tiranë ku kemi një ndeshje tjetër. Ritheksoj që në fakt kjo kombëtare ka pasuar vetëm një humbje ndaj Anglisë, ndërkohë që kemi arritur të kualifikohemi në play-off një ndeshje përpara mbylljes së xhiros së kualifikueseve dhe jam shumë i lumtur për gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Ata duket që kanë një pasion shumë të madh për futbollin, e ndjekin kombëtaren kudo, stadiumi është gjithmonë i plot dhe besoj se meritojnë ta shohin kombëtaren në play-off. Felicidades, Silviño, por la clasificación. El otro día no te equivocaste cuando dijiste que sería un partido difícil, lo hemos comprobado, pero ¿qué conclusión sacas de la selección de Andorra, pero ya no solo hoy, sino para un futuro? Y preguntarte también qué le has podido decir a Koldo al final del partido cuando os habéis saludado. Pues sí, nosotros hemos hablado aquí, pero también Tirana una vez fue por ahí. Estuvimos hablando, también el sorteo, estuvimos hablando otra vez, la primera vez, y me dijo, oye, mister, monta bien el viaje a Andorra, porque es difícil llegar a todo, y fue muy difícil. Yo intenté el Centro Esportivo de Barcelona, hablando un poco con Deco, y después Pablo Zabaleta intentó con el Español, pero es muy difícil un campo, o sea, no es fácil llegar aquí. Ahora vamos al equipo, ya Koldo Álvarez está haciendo un buen trabajo, no es fácil. Yo escuché esta frase de Doriva, que es un segundo nuestro, un jugador muy conocido. Él me dijo una vez para nosotros, dijo, oye Silvio, sobre todo en la Eurocopa, dijo, nosotros tenemos que proteger nuestro equipo. Bajó contra Italia, Croacia, España. O sea, no es que te pueden pegar 4 o 5 goles ahí, o sea, la gente no entiende eso. Y nosotros estamos haciendo muy bien también, en un otro nivel, pero Andorra... Nosotros vimos el partido en el campo de Español 0-1, dura, ¿eh? Después también vimos un partido con Serbia 1-1. Es un equipo que se defiende bien. Los chicos, debo felicitarlos, les dije, son chicos de 19, 20, 21, 22 años que van con coraje, con el corazón, con el alma. Y digo, te meten en dificultad jugadores que nosotros tenemos, jugadores que juegan Premier, jugadores que juegan en la Serie A. Serbia, jugadores importantes que juegan en Serie A. Difícil, o sea, está siendo máximo del máximo, está creciendo el equipo tácticamente y defensivamente, tiene mucho. Después hay otra cosa que nosotros estamos muy preocupados. Lo siento, Lenida, el balón parado ofensivo. O sea, de giro el balón de un lado del otro, te mete en área, o sea, contra Letonia hicieron un gol así también. Estamos preocupados. O sea, el equipo es trabajado, es lo que hay y está al máximo. Felicidades a su entrenador y sus jugadores.
Pyetja ishte ti nuk gabove kur e the në ndeshje në konferencën për shtyp që do të ishte një ndeshje e vështirë, çfarë konkluzioni gjen nga kjo ndeshje dhe si e shikon më tepër në perspektivë për të ardhmen e Andorrës dhe besoj se keni arritur të komunikoni me trajnerin e Andorrës çfarë diskutimi keni pasur. Në fakt kemi folur edhe kur jemi takuar në Tiranë, po ashtu edhe gjatë shorteut dhe patëm diskutuar pak që më më sugjeroi që në fakt duhet ta mendosh mirë transfertën në Andorrë sepse është pak e vështirë dhe jemi munduar të krijojmë një lloj rrugëtimit për të ardhur në këtë ndeshje duke parë opsionin për të ndenjur në Barcelonë, po ashtu Pablo Zabaleta pa një opsion për të servitur në fushën e Spanjolit, por që arritëm të ndërtonim një grumbullim të mirë. Ai është një trajner i cili po bën një punë të mirë me ekipin. Ndërkohë asistenti im Doriva, i cili është po ashtu një lojtar shumë i njohur dhe me eksperiencë më parshme, më tha gjatë kohës që po luanim gjatë Europian, që luanim ndeshjet në Europian që ne duhet të mbrojmë ekipin ton, sepse jemi duke u ndeshur me skuadra si Italia, Spanja, ekipet të cilat ndeshen me to mund të posojnë 3-4 gola edhe më tepër. Dhe në fakt e kemi parë edhe ndeshjet e tjera të Andorrës kanë qenë shumë afër rezultatet, 1-0-1 me Anglinë, barazim një pjesë të parë me Serbinë, barazim me Letoninë. Është një ekip që ka lojtar të rinj 20-21 vjeç që luajnë me zemër edhe mundohen të bëjnë më të mirën në fushë dhe të vendosin shumë në vështirësi. Kemi parë edhe kundër Serbisë, e pam edhe ndaj nesh janë pavarësisht se dhe Serbia dhe Shqipëria kanë lojtarë të cilët luajnë në Serie A dhe kanë eksperiencë, ishte e vështirë të përballej me ta. Jemi të shqetësuar për disa aspekte në lidhje me kur topi është në fazën ofensive dhe mund të krijohet një lloj rreziku në zonën 16-shë, por që jemi duke punuar në vazhdim për këtë gjë. Felicidades, Silviño. Quería preguntarte un poco al hilo de lo que comentaba el compañero, si crees, salvando las distancias, ¿no?, de tamaño de país, etcétera, si crees que si Andorra sigue con una evolución así, puede verse a largo plazo luchando, no sé si por clasificarse, pero por lo menos eso, luchar, ¿no?, por estar un poco más arriba. Pues buenas noches. El fútbol, los últimos, no sé, es difícil, 4, 5 años, 6, 7, no importa, los últimos años ha cambiado mucho. Me ha encantado esto de las tarjetas rojas de un antijuego, o sea, esto todo lo que era muy violento, se acabó. O sea, nosotros trabajamos internamente con los jugadores, la preventiva, decimos, oye, mira, esto ya no se tire, hasta, o sea, el fútbol cambió reglas importantes, de jugar fútbol, de intentar algo y se acabó esto de la violencia. Los estadios son mejores, césped y todo eso. ¿Qué quiero decir con esto? Si nosotros estoy contento. También debo decir que este es un equipo que cuando nosotros nos clasificamos para el europeo, yo felicité a los entrenadores que vinieron, estaban antes de nosotros, pero ahora este equipo, después de 3 años, es un equipo que nosotros hicimos. Estamos haciendo muy bien, como dije, perdemos un partido, estamos mejorando muchísimo, es un equipo muy competitivo. Cuando jugamos con España, perdemos 0-1, de la Fuente, yo hablé con él, entrenador y persona. Oye, Silvio, todo el staff, ya, que estés haciendo un equipo muy organizado, Italia igual, Croacia, un pedazo de partido que pegamos. Todo eso para decir, sí, es claro la evolución de la federación, no de los últimos 3 años, de los últimos 6, 7 años. Ahora, es verdad, nosotros estamos tocando un trabajo con los jugadores muy bueno y imagínate para que el país juega ahora un playoff, estamos muy contentos. Yo no sé decirte dónde estamos, pero estamos creciendo mucho. Allora tenés, tanto, Ju përmendët pak më parë për këtë procesin e përgatitjes së një grumbullimi edhe ndryshimeve që kanë ardhur dhe rritjes që ka pasur ekipi shqiptar. A e shikon një revolucion të tillë që mund të ndodhë edhe tek Andorra, që ndoshta një të ardhmen mund të luftojmë edhe për kualifikim për një Europian ose në play-off. Në fakt, futbolli ka ndryshuar shumë vitet e fundit, për shembull një element është marrja e kartonave të kuq në lidhje me faullet që shkaktohen, ka pasur shumë dhunë në futboll edhe duket sikur ka mbaruar ajo fazë. Ne punojmë vazhdimisht fakt me preventivën me lojtarët në mënyrë që të mos i themi që kjo ndërhyrje nuk duhet bërë, në mënyrë që të mos jetë më ajo koha e marrjes së një kartoni të kuq nga ndërhyrje të këqija. Është përmirësuar shumë në përgjithësi, janë përmirësuar stadiumet,
ekipi jon, në fakt, në momentin që ne u kualifikuam, kemi marrë shumë komplimenta dhe nga trajnerët e tillë me të tjerë me të cilët jemi përballur nga ekipet e tyre. Edhe jemi përmirësuar shumë, jemi bërë më kompetitiv pas ndeshjes me Spanjën e Europian 0-1 De La Fuente na komplimentoi të gjithëve dhe na tha që realisht keni bërë një punë shumë të mirë me këtë kombëtare. Duket në fakt evolucioni që ka pasur kombëtarja, ndoshta edhe më herët, jo vetëm këto 3 vitet e fundit, po 6-7 vitet e fundit, kemi grumbulluar dhe lojtarë shumë të mirë. Nuk e dia jemi në të njëjtat nivele, por që duket që ka pasur një evolucion nga ekipi. Silvio, duhet të bëj një pyetje lidhur me 5 ndeshje ekipi ynë kombëtar nuk pëson gol. Dhe ndeshjet e fundit nuk pëson gol mbrojtja. Jemi bërë më cinik, nuk jemi shumë spektakolar dhe kjo na ndihmon shumë. A do jetë ndeshja me Anglinë prova generale përsa i përket play-offit të ardhshëm? Tenemos 5 partidas sin hacernos un gol. Estamos así, sin encajar un gol. Somos más cínicos. ¿Puede ser la partida contra Inglaterra una prueba para el playoff? Buena pregunta también, no. Inglaterra allora un buon italiano si dice non c'entra niente con el playoff. Inglaterra es una favorita a ganar el mundial, de las mejores selecciones del mundo. Con España, ahí llega Brasil, Argentina siempre, Alemania. Inglaterra es una superpotencia, es un equipo avasallador. Jugadores y un entrenador que me encanta. Lo he visto, veo cosas importantes. Fuimos a jugar en Londres, yo le quería matar. Sí, estudia mucho el adversario, mete los jugadores. El fútbol cambió, ya no es solo táctico, hace mucho ya. ¿Dónde voy a meter este jugador que te puede hacer daño al otro equipo? ¿Dónde está el espacio? Nosotros estudiamos en White y con los jugadores buenos ese señor va ahí y te mete aquí una... El Barcelona de Iniesta, joder, cuando te metía en un espacio, yo vi una construcción, otra rápida de Guardiola ahí, con Iniesta, aquí, cosas muy raras. El fútbol cambió mucho. No es una referencia para nosotros Inglaterra cuanto a playoff. Inglaterra è una favorita al Mundial. Në fakt jo, nuk ka lidhje fare Anglia në këtë pjesë, është një nga favoritet për të fituar Kupën e Botës, së bashku sigurisht me ekipet e tjera, si përherë me Spanjën, Brazilin, Anglinë, Gjermaninë e tjerë, Argentinën. Në fakt, më pëlqejnë, ka lojtarë shumë të mirë, më pëlqejnë dhe shumë trajneri që ka, e studion shumë mirë kundërshtarin. Futbolli ka ndryshuar edhe tashmë analizohen në një mënyrë ndryshe ndeshjet. Shikohet, dhe ai është një trajner që shikon ku është hapësira, ku mund ta dëmtojë kundërshtarin, ku mund të krijojë hapësira për lojtarët e tij. Ka një ndryshim, ka një ndërtim ndryshe të ekipit, më kujton pak edhe ekipet të tjera se si për shembull Guardiola përdorte Iniestën në skema të caktuara. Në fakt nuk është referencë për ne Anglia për play-offin, por është një favorite për të fituar botrorin. Faleminderit. Buenas noches, Buenas noches, chicos. Buenas noches.